Paralelisht do të financohen edhe kontratat koncesionare për aksin Orikum-Dukat, rrugën e Arbrit dhe rrugën e Kombit. Këto tre rrugë qëndrojnë në listën e 11 kontratave koncesionare aktive, përfshi edhe skanimin në Dogana, kontratat në shëndetësi dhe inceneratorin dhe arsimin në Tiranë. Të gjitha këto PPP në vitin 2024 do të marrin 137 milion euro. Do të vazhdojnë që të mbështeten kontratat e partneritetit publik-privat, përfshirë dhe kontratat e inceneratorëve, të cilat janë çështje e debatit më atë publik, por edhe njëherë tipari më themelor mbetet shtimi i investimeve për politikën e pagave. Ndërkohë që investimet kapitale në fakt gjatë vitit 2024 do të jenë 8.6 miliardë lekë më pak se sa viti aktual. Pra, ne reduktojmë investimet kapitale në 8.6 miliard lek dhe kemi shtuar fondin e paga me gati 23 miliard lek. Kështu që kjo është edhe risia më themelore se tipari më i veçantë i këtij buxheti në raport me gjithë buxhetet e periudhave të kaluara. Vazhdimi i kontratave aktuale të PPP-ve, të cilat në 80% të rasteve janë atakuar si korruptive, janë pranuar nga qeveria, nga administrata, nga organet e gjyqësorit si investime me shumë probleme, unë mendoj që duhet kishin pasur një lloj rrudhje. Pavarësisht argumentave të kahershëm që jepen në çdo nivel të qeverisës që janë të domosdoshme për të bërë këto sepse do mbyteshim nga plerat, do vdisnim rrugëve nëse s'do bënim check-up-in, unë mendoj që janë thjesht propagandë dhe këto parat çohen aty sepse janë parashikuar për të vajtur aty dhe duhet të realizojnë disa objektiva ekstra buxhetor. Qeveria i është rikthyer edhe projektit për ndërtimin e aeroportit të Sarandës, si një prej 6 kontratave që pritet të lidhen me partneritet publik-privat, ndërsa 5 të tjerat përfshin ndërtimin e 3 akseve të korridorit blu dhe 8 shkollave në kryeqytet. Qeveria shqiptare ka 2 momente ku i prezanton këtu në buxhet PPP. Momenti i parë është kur kemi një prezantim të detyrimeve aktuale, dhe është një tabelë me rreth 10 projekte ku janë inceneratorët, ku është rruga Arbrit dhe projekte tjera që janë në proces, dhe ka një tabelë për projekte të ardhshme. Unë duhet të kujtoj që besoj qytetarët e kanë harruar tashmë, po besoj që ju e mbani mend që Bashkia e Tiranës vendos një taks për infrastrukturën e arsim, e cila paguhet edhe sot e kësaj dite, ndërkohë që po jep shkollat me koncesion, sepse i ka dhënë një grup shkollash me koncesion që po paguhen. Dhe ky akt i vendosjes në mënyrë specifike të shkollave për dhënë me koncesion, kur ti e mbledh një taks nga qytetarët pikërisht për këtë shërbim, është tërësisht korruptiv. Kam përshtypjen që Shqipëria është vendi me numrin më të madh të kontratave të partneritetit publik-privat. Disa raporte që janë bërë deri tashmë dhe studime që janë bërë qoftë nga ekspertë bankës botërore, por edhe studimet bëra nga studios pavarur, kanë treguar që Shqipëria është vendi me nivelin me shkallën më të lartë rrezikut sa i takon këtyre kontratave, pra implike rrezike buxhetore që paraqesin ata për financat publike. Së treti, raporti i fundit i Fondit Monetar Ndërkombëtar që sapo u bë tani në misionin e javës fundit, edhe ata gjithashtu kanë ngritur të njëjtin shqetësim që procesi i shpalljes së kontratave të partnerit publik-privat duhet të integrohet në kuadrin e investimeve publike në tërsi. Pra nuk mundet kontratat e partneritetit publik-privat të dalin gjatë vitit si pas interesave të X apo të Y individ.